Edhe 5. O, edhe 5 e shqipe, edhe 5, edhe 600.000 pi bojnë i pari. I pari i kum bo 300.000, i pari i kum bo 400.000, i pari i kum bo 500.000, edhe i pari po e rroki 600.000. I pari po e rroki 600.000. Haha! 600.000! Oh my God, shqipe. Bro, sa i bukur numri 600.000. Dhe me thonë 2026, 600.000. E, bro, pasha zote se kum prit me mrri qëtë numër, shqipe. Bro, sa i bukur, pasha zotin. Shumë mirë po nina, shqipe, shumë mirë po nina, s'kam fjalë. Dhe qysh ka orë shumë shpejt, 600.000 që sa që s'ku mujt edhe mu pregadit. E din, për shembull, me u pregadit ma nryshe. Për shembull, me marrë diçka me festu, amo a din, se kum prit se qa shpejt i baj. 500.000 shqipe të mija i kum bo, e dini kur ka dalë Rosa, dhe më thonë kamerë. Sa ka, vetëm pak shqipe. Bro, pasha zotin e madh. Jam i pari youtuber shqiptar që i ka arrit 300.000 pari, 400.000, 500.000, 600.000, krejt me mund. Dhe me thonë, me dashni, krejt që ta që ka jeni ju, e gjitha ka qenë pa interes, veç me dashni, edhe s'di shqipe, s'di bro, s'po di as qysh. Po thëm, kisha mujt më pregadit ma mirë për që natë, për që ditë, po thjesht ka orë qa shpejt sa që ju thash sot nuk jem koni shpi gati. Edhe kur ku marrë, mas pari s'disha thësha me bon kështu video, me postu video, apo me bon me një live. Tani thash, hajt po bëj një herë video. Sa kështu e bo video, pastaj e posh orën, ke 6, thash qa me bon mre. Ma mirë po një live, thash, se tani data që videon. Pastaj më kujtu, thash, jena, sa i pota kur jena live? 500.000, 599 presje 450, a 5, nuk e di shqipe. Amo thjesht kur i posh, thash, ok, pa një live, edhe me shqipet e mia, po i presëm 600.000. Woo! Shqipet e mia! Muj mi u thonë shqipe pasha zote se viti 2025 u konë shumë një vit i kesh për mu. I mirë u konë shqipe ju kom tregue, i mirë u konë që ju martu, edhe që ja kom bo babit dhuratën. Që që ata dy sene janë që jam gëzu në shumë për 2025-ën. Tjerat sene, bro, nuk e di far viti u konë për juve shqipe, amo për mu. Iq s'u konë diçka wow me thonë ose mu konë ma happy. E 2026 ta qysh po shihet ja nisi me njëherë me diçka të mirë edhe nuk e arrej. Edhe pse nuk është janari, është shkurti, ama apet thirret fillimi shqipe se është shkurti tash. Dhe me thonë me moj shqipe në men që i kum rrit 600.000 një ditë para Ramazanit. Okej? Që kur të shkojnë atë 700.000 shi, që edhe ato kena me bo shumë shpejt, fal juve shqipe të mia. Kur të shkojna kena me majt men se para një ditë para Ramazanit e kena bo. Edhe po, kështu që shihemi shqipe në 700.000, së shpejti. Më falni që s'jam kon ma i pregaditët, amo nuk e kom prit se qa shpejt me u bo. Bile edhe Rozas, kur i tregova u gëzu, tha. Prit t'i shë, prit t'i shë, tha. Oh my.